Lituania ndalon reklamimin e alkoolit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Lituania prej 1 janarit ka ndaluar reklamimin e pijeve alkoolike, për shkak të të cilave distributorët e medjave të shtypura në këtë vend janë detyruar nga revista si Vogue të largojnë disa faqe. Lituania, e cila është shpenzuesi i tretë më i madh botëror i alkoolit në botë për banor, ka ndaluar reklamimin e pijeve alkoolike në kuadër të luftës së përgjithshme për parandalimin e keqpërdorimit të alkoolit, transmeton Reuters.